E qartë, nërko për vetë këtyre dëmeve që sigurisht janë shumë të konsiderueshme edhe banore që nuk dëmsh përblen, vjen edhe një tjetër pasoj është edhe mbyllja e shkollave. E për mbyllja e shkollave është, është qesharake për vetë faktin, sepse, uh, si që thash, Ministria për herë të parë uh, u ndërmori nismën që të njofton të përre prekisht që do të ketë për mbyllja. A duke njoftuar përre prekisht, ti duhet marrë shmasa Dhe ku shenë masat konkrete që Ministri Arsimit ka marrë për qofte dhe për transportin, sepse kemi zona të thela në cilat transportin nuk është problem vetëm aktualisht në cilën ka reshje dëbore apo reshje shiu, por është një problem i vazhdueshëm. A të rektonë nisma nuk janë dërmarë. Dhe qëfar do të thotë që sa herë do të bie shi apo sa herë do të bie borë, ne do të kemi mbyllje i sepse nuk ka as një loj kushti, nërkoj që kujtojmë se një shkollë private e cila i kishtet të gjitha kushtet Uh, uh, vetëm e një urder tek dore të uh, Zotit Rama u byllë, dhe sot këto, uh, këto shkolla shtetërore të cilat nuk kanë as, as kushtet minimale jetike për të zhvilluar mësimi normalisht, uh, zonja kushis gjitha të që është më shkurtrat të mbylli dhe të shkurtoj orët e mësimit. Mirë, Jula, për të uh, ndalur pak edhe në të tjera, që është tjera pa. tema para uh, pak ditësh në fakt, ju dolet në një, një deklarat në mbrojtje, ta themi kështu të akuzës që ekspertja e tisë ka bërë ndaj akshit. A ka bërë partia demokratike më përpare një padit të tjelë? Partia demokratike i ka denoncuar në form të vazhdueshme dhe i ka bërë her pas herë e thirje së pakut. Vetëm denoncim. Denoncime në mënyrë të vazhdueshme, mm -hmm. që do thotë, Nëse spak nuk reagon për qështje të cilat janë, jo, jo vetëm sepse ka një kamuflim shumë, shumë interesant. Ne folëm për hakerat iranian në momentin që plasi bomba gjithkund, por kemi dalje të të dënave të mbi 900.000 qytetarve shumë më herët se satë vërtetoeshe apo të thueshe që hakerat iranian ishin prezent në sistemet shqiptare. Kemi daljen e, e, të dënave të 20.000. Uh, uh, 20 milion deklaratave tatimore të hakeruara nga vetë hakerat qeveritar. Kemi uh, publikimin e pagave, pra kemi dhunimin total të privacis së shtetas veshqiptar. Kemi daljen e targave nga nga tjetër. Të gjitha këto ndodhi, ndodhen pikerish shumë më herët sësat ndodhe hakerimi iranian. Dhe, uh, po të shikni, pra deklarata edhe ndjen nga unë në lidhje me mbështetje në jërzakon që ne do t'japim jo vetëm Zotit Progni dhe 800 programuesve të tjerë, por gjdo specialisti dhe gjdo eksperti për qëfar doloj fushaj për faktin e vetëm sepse në Shqipëri çdo gjë është e mundur, askush nuk shef asgjë dhe spaku nuk reagon. Në momentin që njerëzit kanë guximin dhe kanë detyrë qytetare të reagojnë dhe të mos heshtin dhe të mos mbyllin gojën kundrejt padrejtësive, është mos e normale që Partia Demokratike do të jetë gjithmonë aty. Ne kemi denoncuar në vazhdueshmëri, kemi bërë thirrje spakut dhe nuk kemi pasur asnjë lloj reagimi. Ndërkohë jemi edhe përpara zgjedhjeve të 14 majit. Çfarë do të bëjë Partia Demokratike për të frenuar në këto zgjedhje edhe atë skemën e famshme të patronazhistëve që përjetuam në zgjedhjet e kaluara? Atë të qenurit patronazhist në është kryefjala e ditës sotme dhe është kronaria e madhe e Zotit Rama, që të jesh krenar për, për faktin e vetëm që je patronazhist dhe dhunimin e të dhënave të privatësisë së qytetarve shqiptar, atëherë po shkojmë drejt një monizmi të sigurt dhe po shkojmë drejt Koresë së Veriut. Partia Demokratike çdo ditë më shumë po mundohet të evidentoj këto fakte dhe i bën thirrje dhe vazhdon të bëjë thirrje spakut që edhe në zgjedhjet që lan pas a i nuk reagoj dhe nuk bërja zjo ndërkoj që dita ditës pa po evidentohem dhe po faktohen që gjdo denoncimi joni ka qëni drejt dhe ne do të vazhdojmë të jemi uh, uh, pranë qytetarve, do vazhdojmë të denoncojmë nga të dhimin në fund, gjdo le fakti, gjdo të vërtet dhe do të shkojmë atyre në fund. Ne do të jemi me 14 mbjet maj pranë gjdo qytetari dhe nuk do të lomë dhe i bëjmë një thirja shumë të madhe qytetarve. Nuk është momenti që ata të mendojnë vetëm për partinë demokratike. është momenti që ata të mendojnë fillimisht për vete, fillimisht për ata që janë fëmijët e tyre që dita ditës po lënë vendin dhe është momenti në cilin ata të, të ndërgjegjësohen që 50000 lekë vjetra apo 200 euro nuk shkojnë për 4 vite. Dhe uh, nëse i duket uh, i duket krenari kryeministrit fakti që shit shet dhe blen në gjoba të cilat ai veti vendos dhe më pas bën sikur bën ndere duke i tërhequr, atëherë ne do të jemi aty në linjë të parë për të denoncuar çfarë do lloj fakti dhe i bëjmë thirrje spakut që na ndjek në denoncimet tona. Jule, sa të sigur do t'ja në këto zgjedhjet 14 majtë? Në një, si një qeverisje të cilën ka pushtet absolut, asë nuk është e sigur, por e sigur do t'jetë fakti që partia demokratike do t'jetë aty dhe do t'denoncoj gjdo dit dhe në gjdo loj momenti, sidomos ditën e zgjedhjeve, gjdo fakt që ne do t'kapim. A do tjetë e thjeshtë? Nuk do tjetë e thjeshtë. A zgjë në këtë Shqipëri, ka ishtë të vogël, por me halë e ka ishtë të mdha, nuk është e thjeshtë në momentin që ne flasim. Sepse në vetë vete, uh, Rama është këtër në një Erdogan, i cili kërkon pushtetin absolut, si që bëri dhe për zgjë dhe në kreot të spakut, por nuk ja doli me sa duket. Pra, ne do të luftojmë dhe do të mundohemi dita ditës që të, të tregojmë atë fletën e bardë në cilën Rama e shetë si me njëra, do të mundohemi gjatë gjithë kohës që të themi njërësve që kjo është e bardë për të të reguar të vërtetat që janë. Nërkon nga nga tjetër, kemi një parti demokratike me përqarjet e saj. Si është situata aktualisht? Për sej për këtë kësaj teme, unë jam prononcuar her pasere, sidomos edhe në gjitha televizionet, kështu që është një nga temat në cilët nuk me soj që opinioni për, publik ka interes në këtë lojme. E bërat të përjetje për, për faktin se moment. imi për para zgjedhjeve dhe janë të shpejta, nuk, nuk un janë shumë ka. Unë me soj që unifikimi i forcave dhe dëshire madhe për të fituar, do të lemë njanë të gjithë interesat personale dhe do të lemë njanë të gjithë mërirat, linqimet dhe të gjithë uh, mishmashet e bërat dërimë sot. Si një familje ma dhe partia demokratike do t'japi përgjigjen e duhur në 14 maj, Zotit Rama. Keni një parë shikim sa bashkim mund të fitohen? Ata do t'ja lem kohës. Ne po punojmë dita ditës dhe koha do të regoj se sa besim do të fitohen dhe uh, për ne fokus që kërësori janë qytetarët, realitetet e tyre dhe t'jemi dita ditës pranë tyre. Kjo është gjëja me rëndësishme në momenti që flasim. Mos, ne nuk duham që të, uh, qytetarët të gënjehen apo të kënaqen me një asfalt të hedhur vetëm 6 muaj për para zgjedhjeve, gjë e cila kodi, kodi zgjedhor e ndalon nga nga, nga tjetër, por jetojmë Shqipëri dhe që gjë është e mundur. Dhe dita ditës do të thoja mos harrojmë atë që ka pëndohet edhe me zonjën gjatë që ka nga, nga nga tjetër kur investitori strategjik bëhet bashkëshorti, bëhet komshiu apo bëhet kushëriri normalisht i një ministre, i një deputeti, a një zëvendës ministri apo mos harrojmë për atë vjedhura që shqyr në thojza që doli kjo lloj skeme, por jam shumë kurioze të di kush janë 14 të tjerët përveç uh, skemës uh, në në cilën u përfshi uh, sanitaria ku dolën të gjitha të dhënat e zonjës. Jam shumë kurioze të di pse unë uh, ungushtua pjesa hetimore dhe 14 të tjere të rhojshën për din. Pra, ka shumë pikpyetje të cilët unë i drejtojës spakut, jo unë, po e gjithë partia demokratike dhe e gjithë opinioni publik. Pra, në këtë lloj momenti në këtë Shqipëri, në të cilën ka usim bizotëron dhe çdo gjë që është absurde, kthehet në realitet apo çdo skandal, ashtë. më e rëndësishmja është të mendojnë fillimisht për vete, të mendojnë fillimisht për të ardhmen e fëmijëve të tyre, sepse ne jemi të rri dhe duhet ta ndërtojmë të ardhmen tonë pikërisht në Shqipëri. Nuk kemi pse të ikim ne, ndërkohë që është më e thjeshtë të largohet një kryeminist siç është zoti Rama, aktualisht nga karrika në të cilën e kam blerë dhe është shumë krenarë për këtë në përmjet e, të qenurit patronazhist, dhe mesajshet që a i jepë, dita ditës duke imbyllur gojen medjes, apo dita ditës duke tentuar të bleja të. Jolat, flenërë shumë që ishtë në stilinë në mua. Flenërë shumë juve.